Të gjithë qytetarëve që ju ka përfunduar afati i vlefshmërisë së kartave të identitetit apo të pasaportave, do të kenë mundësi që të aplikojnë pranë zyrave të aleatit dhe gjatë së shtunës. Pavarësisht se sot zyrat e aleatit janë të hapura, ajo që vjet re është fakti se interesi mbetet shumë i vogël. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë rreth 800.000 qytetarë në moshë për të votuar, që u kanë skaduar dokumentat e identifikimit, por pavarësisht kësaj, në pikat ku aplikohet për të marrë kartat ID dhe pasaportat, vëren se ka shumë pak qytetarë që shkojnë për të rinovuar dokumentat. Arsyeja kryesore që rinovojnë dokumentat është për të udhëtuar jashtë. Mu personalisht karta po. Katë sa koqim ka se du karta, pasaporta akoma jo, për është në 6 mjërshin e fundin. Në duhet për të dhëtuar më vonë, dhe thash po e bëjt animi që është ko pandemie, ta hejt që afekti mua bëjt, dhe pas taj mendoj të uthoj. Pa, ka se du ashtë. Sa ko keni që? Një muaj, dy. Ky qift bashkëshortësh është paraqitur pranë zyrës aleat për të interesuar për dokumentacionin e duhur, pasi kartat e identitetit i përfundojnë për pak javë. Nuk ka skaduar, jemi para kohëpirës. Jemi tamam në kohën. Kjo është në mars, unë jem në fund të shkurtit, po thashta me, na duhet për pensionin, na duhet në çdo zyrë me shku, duhet kartë e identitetit. Mund t'ikim jashtë në Itali, mund t'ikim te, dhe kështu që tham ta bëjmë. Jam më i kështu tani jam më i rregullt që vi këtu. Sepse më duhet mua për vetes, për bën herkujt. Ministria e Brendshme fton qytetarën që u ka përfunduar afati i vlefshmërisë së kartave të identitetit të kryejnë sa më parë procedurat për rinovimin e saj, ndërsa riaplikimi për kartë ID mund të bëhet në çdo zyrë pavarësisht vend banimit. Një mesazh sensibilizimi pati edhe nga presidenti Meta, i cili vendosi të publikoj pamjet nga momenti që aplikon për dokumentat e identifikimit më pak se 3 muaj para zgjedhjeve. Rezulton se 1/4 e votuesve nuk kanë kartë identiteti apo pasaportë të vlefshme.